Ekonomia e vendit po shkon drejt rikuperimit më shpejt se sa ishte parashikuar, thot Banka e Shqipërisë në raportin e politikës monetare. Sipas vlerësimit të ekspertëve të Bankës Qendrore, ekonomia e vendit po tregon një rezistencë të fortë përballë goditjeve që ka marrë nga pandemia dhe tërmeti. Rimëkëmbja ekonomike në Shqipëri po vazhdon me ritme më të larta se sa pritej, duke treguar për një rezistencë më të lartë të ekonomisë sonë ndaj goditjes dhe një reagim më të mirë ndaj masave stimuluese. Të dhëna indirekte flasin për vijimin e rikuperimit të aktivitetit ekonomik në tre mujorin e partë të vitit 2021. Por për post pritshmërive dhe gjendjes aktuale të qëndrueshme, banka thot se normalizimi i ploti e ekonomisë do të garantohet vetëm në përfundim të pandemisë COVID-19, pasi rreziqet e mungesës së konsumit apo investimeve vijojnë të jenë prezente. Nga ana tjetër, banka vlerëson se rikuperimi do të jetë gradual këto tre vite. Rritja ekonomike pritet të jetë me bazë të gjerë, e mbështetur nga rritja e konsumit, investimeve dhe eksporteve. Ajo do të shoqërohet në njëra anë me rritjen e shitjeve dhe të ardhurave të sektorit ekonomisë dhe me shëndoshjen e financave të tyre dhe në anë tjetër me rritje të punësimit dhe të pagave. Ndërkohë e takon inflacionit, vlerësohet se këtë vit do të luhatet në nivelin e 1.5%, shumë poshtë objektivit të bankës, por që pritet që vitin e ardhshëm të arrij në 3%, aq sa ky institucion synon. Po ashtu ekspertët sugjerojnë që politika monetare duhet të vazhdojë të jetë stimuluese për t'i dhënë një mbështetje më të fortë rringritjes së bizneseve dhe të ekonomisë.